Rruga në të cilën po ecin nuk ka ndryshuar pamje për mbi 20 vite. Kjo gjendje jo e mirë e rrugës Kelmendi në Hajvali, me gropa, me pluhur e me balt kur bieshi. Banorët thonë se po i shqetson vazhdimisht dhe po u sjell shumë probleme. Banorët e lagjës Ulpiana Re, konkretisht rruga Kelmendi, kanë mbi 20 vite që janë shpërgullur në këtë pjesë. Megjithatë, këto familje vazhdojnë të përballen me po të njëjtin problem, ani pse janë shpërgullur shumë vite më parë. Rruga vazhdon të mbetet e pashtruar apo e pasfaltuar. Pavarësisht kërkesave të tyre që kanë bërë në institucionet adekuate, zëri tyre ka hasur në vesh të shurdhër. Ata thonë se rruga e pashtruar që është mbi 600 metra, po u humbë dhe vlerën shtëpive aty të ndërtuara si para dhe pas luftës. Ramadan Ramadani thotë se që 17 vite kur është vendosur aty, me mjeteve tanake e kanë shtruar rrugën me zhavor 10 herë. Për 10 herë, se këtu vinë pe ora me traktora, me kamiona, e binë loqin këtu bortën edhe zhvytët ne këna shtruve që shoku më të mundë. Kur dinë që të mësë mi zhjitë rrugë, jemi të kujdeshëm në vetë, për që të edhe kemi shtru në gurë. E si pas banori tjetër, kjo është e vetëmja rrugë që kam bejtë pa reguluar në krit lagjen, pa vërse shpërëmtimeve të mdha. Edhe jenë bo ankesat disa herë, premtimet kanë qenë shumë. Për vështirësi që kanë një mot me shi, tregon tutje Hysen Fazliu. Sot ra shi 3 minuta, po më ra ma shumë, tash na prej borë të s'ki dalin, se si delsh kimi përly, më thonë tash, me loqë balt, edhe kur fyrë, këtë monë, të shkën këtë do të me fillu me punu e me pastru o borën, shkaku i rrugës. E nga Komuna e Prishtinës kanë thënë se planifikojnë që të përfshihet në buxhetin e vitit 2025 për rregullimin e rrugës në fjalë. Për rrugën në fjalë është vërtet që është parashtruar peticion nga banorët. Në buxhetin e vitit 2025 do të ketë mundësi të përfshirjes andaj në dëgjimet buxhetore, të cilat do të mbahen në vijim si dhe përmes bashkësisë lokale. Kërkesa duhet përcjellur dhe në mundësitë e parapara buxhetore, edhe të përfshihet në projekt buxhet fillimisht e pastaj nëse i njëjti merr miratimin e kuvendit komunal, edhe të procedohet tutje. Në rrugën Kelmendi janë 20 familje që banorët